rrugën dajmi, mlerave, rrugën dajmi bu, ka vrar njerës pa fashu, edhe në kërti, kini vrar shqiptar, sa u ka dërshqefi juve, kini vrar shqiptar, në që, edhe një historina kini vrar, po beni armiqë, të pa që janë me shqiptar, po hajde një burra të përhoni, a që poni sa trima dhe jeni, kriminella, i kanë pjesë kriminella, i kanë veri kriminelli, a i është veç kriminelli.